Dhe me thënë të drejtën, zoti Ajdari e mban mend se ka qenë prokurori, mund t'i bia 20 herë gjatë ditës në telefon dhe nëse unë nuk bindesha për një lajm dhe sot vijoj ta kem atë lloj skepticizmi, nuk e transmetoja një lajm. Çfarë dua të them me këtë? Personalisht për mua më zhdukur e papranueshme që gazetarët i kanë drejtuar mikrofonin vajzës së mitur të gjyqtares. Enkeleda Hoxha mund të jetë fajtore për korrupsion, këtu do ta provoj drejtësia, e ka te kaluar e tjera me radhë, por nuk ka as të drejtë asnjë gazetar që të marrë një të mitur. Sa i lutem, sa i përket pjesës, lutem. Jo, jo, pa e dekzuar. Edhe ata që i kanë ofruar fëmijët për intervistë, pastaj jo, nuk besoj se ishte rasti konkret. Vajza ishte me gjyshin e saj të moshuar, i prekur nga Parkinsoni, vetëm ata dy të mirët kishin ardhur aty. Erdhën, shkuan gazetarët te fëmijët apo fëmijët erdhën te gazetarët. Nuk ka rëndësi fare kjo. Një gazetar etik nuk mund t'i drejtojë mikrofonin një fëmije të mitur. Dhe këtu mbaron diskutimi. A prishinder përveç kësaj? Kjo ku jemi dakord. Problemi tjetër i joni. Problemi është që ne merremi me rastin, jo aq me fenomenin. Kur unë them që Enkeleda nuk është vetëm dhe po i drejtohet me emër nominal, jo se dua të shfaqsoj atë, por sepse dua që shumë Enkeleda të tjera të ngjashme të hetohen dhe të mbajnë përgjegjësi për gjërat që bëjnë. Kur them që Edvin Prifti është duke u hetuar dhe pa diskutim, nëse ka shkelur ligjin le të hetohet dhe shkojnë në burg, kjo nuk do të thotë që media tash fokusoi problemin nga sistemi, nga korrupsioni i sistemit të shëndetësisë, nga mënyra se si unë jam e 10-ta në radhë për të operuar, ndërkohë shkoje para, po gjithë administrata e spitalit nuk din asgjë, asnjë drejtor nuk din asgjë, na din vetëm një mjek atje periferik e tjera me radhë. Pra edhe media duhet të llohet tek këtë kuptim, ne duhet shkojmë më tej dhe duhet të flasim për sistemin. Patjetër, jam dakord. Një mjek, një gjyqtar, një prokuror, një gazetar ka ardhur në këtë situatë. E vërtet. Për 1000 arsye. Dhe tjetra me të drejtë, nëse më lejon, se më pëlqeu shumë ajo që tha zoti Ajdari pak më herë. Tjetra ata që nuk dalosh zot dhe kur s'të lejon. Po ma lejon meqense janë dhe femra vetë në sonte panel. Tek zoti Ajdari, realisht duhet thënë me shumë forcë kjo që lirimet me kush, sidomos për emra njohur të botës krimi, duhet kalojnë në gjykatën e posaçme. Pse e them këtë gjë? Është lehtësisht e shantazhueshme një gjyqtare që shkon në punë me autobus në gjykatën e Krujës, apo udhëton nga Tirana në gjykatën e Matit, apo nga Tirana në gjykatën e Pukës. Se sa këta gjykatës dhe prokurorë të cilët presupozohet që kanë mbrojtje, janë njerëz që janë të kontrolluar, kanë makinën për të përgjuar aty, kanë ato pajisjen përgjuese që përgjojnë çdo emër të njohur botës krimi dhe din shumë mirë që nëse një kriminal është në burg, është duke kryer apo jo aktivitet tash. Kanë një mbështetje të fortë ndërkombëtare. Pa diskutime nga ndërkombëtarët dhe në këtë kuptim mendoj që vendimarrjet e tyre. Pra ata duhet marrin përgjegjësitë e tyre, pra privilegjet e përgjegjësisë sipërfaqe. Dhe përgjegjësi që takon. Dhe në këtë sens, duhet për shkakun, nëse po ju them një gjë, vetëm pak ditë më parë, gjykata e Tiranës shpalli moskompetencën për çështjen Arben Grorit, një dënuar me burim përjetshëm, dhe ja kaloi për ta shqyrtuar gjykata e Elbasanit. Si mendoni ju që një gjykatë si Elbasanit nuk ja gjen anën për ta shantazhuar? Pa diskutim që po. Dhe mendoj që duhet vini gjykatën e posaçme. Pa kohë më parë ishte Zan Çaushi i cili kërkoi lirimin me kusht në gjykatën e Korçës, që u mendoi po ashtu është gjykata e posaçme që duhet ta shqyrtoi këtë rast, sepse ai mund të gjejë 1000 mekanizma për ta shantazhuar, për ta kërcënuar, për ta bler një gjyqtar e tjera me radhë. Dhe në këtë sens mendoj që duhet parë me këtë lloj prioriteti, jo për ta ngarkuar spakun dhe gjykatën e posaçme, po për t'i dhënë më shumë më saktë për të kufizuar emrat vetë njohur të botës krimit. Zotja Ajdari është pak i dhnak dhe dinak në gjërat që thotë, po ne kemi një rast për cilin zotja Ajdari nuk e përmend me emër, po e përmend në rast i Lalla. Se rast i Lalla ndodhi që shkoj në një, po shkon dhe të apeloj në një prokurit tjetër, dhe beva si thanë, jo, do shkosh të shkuatë. Jo, do shkoj në spakë. Pra e kemi rast, në apërë zotja Ajdari. Në të shpa mund t'jetë dhe kjo. Mund t'jetë dhe kjo, apo jo. Oke, po. Jordan? Unë mendoj se qasja e medias nuk mund veçohet nga qasja që ne si shoqëri kemi ndaj fenomenave. Ne jemi një shoqëri e cila në tërsi ka humbur vlerat kryesore të një shoqërie normale, janë cënuar raportet bazë të shoqërisë, detyrimisht ato do reflektojnë tek drejtësia, do reflektojnë tek media gjithmonë. Një farë mënyrë edhe media jep atë që konsumon. Pra, ne jemi edhe ne fajtorë si jemi konsumatorë të mëdhej të këtij masakrimi publik që u bëhet njerëzve. Por megjithatë shoqëritë nuk kanë ndryshuar vetë dhe prandaj janë rregullat dhe institucionet dhe mendoj se ka nevojë për një qasje krejtësisht të re. U tentua me atë gjyqtarin që përfaqësuesin e medias etj etj, por
një eksperiment krejtësisht pa sukses. Mendoj se duhet të ketë një qasje të re qoftë nga sistemi drejtësisë se si duhet t'ia servir informacionin medias. Dhe sigurisht media dhe opinioni publik, pastaj do duhet që të mos ta vras, sigurisht që po e thash me shoqëria, të mos ta vras pafajsinë, sepse ka një moment që me të vërtet këtu kur dikush... Të mos ta japin verdiktin pare se ta japin gjykatën. Praktikisht në rastet e ndjeshme që bëhen publike, kur një njëri del për para gjykatës, publiku ja ka dhënë dënimi maksimal. Ma dhe kemi edhe raste shkarkimi të një apo disa gjyqtarëve që thotë ka cënuar besimin e publikut. Tani, cënimi publikut është pak relativ, sepse drejtësia nuk përputhet gjithmonë me besimin dhe me perceptimin e publikut. Sepse publiku dihet, në shumicën e rasteve, është si puna e gjyqit Jezu Krishtit me parabët. Ta varim, ta therim, më thënë, jemi shoqëri relativisht e egër. Kjo s'do të thotë që gjyqtari duhet bëjë një të gjë. Pra, nuk mund merret si njësi matse për shkarkimin e një gjyqtari, cënimi apo jo i besimit publikut të drejtësia. Por, qytetërim në rregull gjinis, mos ta bëjmë dhe zonjën Hoxha si shënëmëri, a? Jo, s'po flisja për... Jo, nuk po bëja paralelizm në atë këndështrim. Për asin konkret. Po, thoja se si publiku percepton edhe se si a i shprej qëndrimin e ti për x apo y rast. Pra, kjo është arsyeja. Pra, dhe duhet një qasje e gjithanshme dhe fatkeqësisht ne jemi luft me kohën, sepse... Se kemi umë shumë kohë. Kemi umë shumë kohë dhe realisht shoqëria jonë ka nevojë dhe kryesore është ajo që më të vërtet e ngriti. Ne kemi nevojë që t'i lëmë ca rrugë pa bërë dhe t'i investojmë në shkolla. Ne kemi nevojë që t'i lëmë ca rrugë të tjera ndoshta pa bërë, të ecim ashtu nëpër gropa që jemi mësuar dhe të bëjmë spitalet siç duhet, sepse drejtëta e marrë ne jemi në moment kur njeriu përballet me jetën dhe vdekjen. Edhe të vdes të paktën në gjendje normale, jo në kushte skandaloze. Më mirë na prishin makinat se më shkrit. Po, absolutisht apo po. Pra ne kemi nevojë që shoqëri të vendosim ca prioritete, meqense ne nuk kemi mundësi të zgjidhim gjitha, të s'do ken ndoshta edhe brezi i arshëm, nuk do ketë mundësi të zgjidh të gjitha. Të vendosim ca prioritete të cilat kërkojnë sigurisht njerëzit e duhur në vendin e duhur. Dhe kjo na çon pastaj te kjo klasa e mefsh politike që sa për mendimin tim është e gjitha fajtorja e vetme e çdo gjëje që ndodh këtu është politika që ne kemi pastruar. Gjithë atëherë me ty të më ndarë duhet ta mbytyem me këtë. Pavarësisht gjithçka, unë mendoj që duhet kemi ta mbështesim në fund fare këtë fillim të ri të drejtësisë apo jo. Pra mendoj që ka nevojë të japim pak Red Bull. Një dallëndyshë së kol nuk sjell pranverën, po më mirë me një dallëndyshë posa sa pa fare. Dhe realisht është, prandaj thash, është edhe më parë që një gest relativisht i fort, nuk ka spektakël brenda, nuk ka njerëz të pushtetit, nuk ka njerëz të politikës, nuk është goditje nga ato që Donald Ludikur i quante peshqit të mëdhenj. Por me gjithë zonë e kim tha është, tani, ajo është ambasadorja është aksionere. Skeptikët thotë e morën përgjigjen. Ambasadorja është aksionere në operacion dhe ajo është subjektive. Është konflikt interesi. Po megjithatë unë do të dëshiroja, momenti është i keq, fushata nuk sugjeron gjë të mirë për drejtësinë. Zakonisht ndërtimet pa leje dhe drejtësia dhe doganat ulin traun në kohë fushatash, ne e dim dhe më thëmë. Por, koha e kërkon që Spaku të filloj dhe të dorëzoj produkt. Sepse, vërtet nuk mund t'i kërkojmë gjithë shka në ditën një, por tashmë nuk jemi asë në ditën një dhe asë njavën një. Është momenti që Spak, kolegët këtu e dim më mirë se ne dhe dy, që të prodhosh një dosje të mbështetur në prova dhe ta çosh për gjykim i bindur se ke gjetur diçka, është një proces shumë shpesh i gjatë, i koklavitur dhe që nuk del si pritet. Por ama Spak duhet të japë, është e vetmja shpresë, është e vetmja dritë në fundin e tunelit që në kushtet e një partitokracie absolute, kur ne dim shumë mirë që edhe 25 prill nuk do të marrim zgjidhje për ato që ne duam, do të marrim zgjidhje për agendat dhe kalendaret politik të radhës, do formatojmë disa institucione dhe do ndrojmë një qeverisje me një tjetër. Por, në kushtet kur gjithshka është e blokuar, i vetmi çelës që ne kemi identifikuar këto 10 vitet e fundit, që përbën risi, është sistemi i ri i drejtësisë që do duhet vajzë gjithë pjesën tjetër të shtetit dhe që ta vërmë punë. Tani, qofse nuk funksionon dhe ky,
Ne nuk kemi shpresë vetëm se të shkojmë tek Halla Merkel. Sujajdari, shpresa fundit, fjale e fundit. Po. Spaku, do me thonë, ka marë formën e arnijës, madhe, do me thonë, ka rregulluar rrjetat, ka ngritë grepat, ka trajnuar marinaret, është në fund të trajnimit marinarve, që është Biroja Kombëtare e Hetimit, ka dalë në det hapur, në det hapur ka peshë të mëdhej, ka mesatar, ka dhe jo shumë të mëdhej. Unë e shikoj historinë e Spakut, histori të ndryshme, jo duke i parë produktet mas 2 muajve apo mas 3 muajve, se 2-3 muaj do të thonë nuk janë asgjë për një vend, duke u dobësuar lideri politik nëpërmjet ndryshime thellësisht demokratike që do të përfshijnë Shqipërinë mas këtyre zgjedhjeve, se në këto zgjedhje po shkojmë do të thonë po me ato bazë ligjore dhe kushtetuese, nuk bëm ne gjë, sigurisht nuk do kemi zgjedhje si në Kosovë, Kosova është shumë hapa për para nesh, por duke u dobësuar lideri politik mas dryshimeve që do të përfshirë Shqipërinë mas zgjedhjeve të 25 prillit, edhe duke u forcuar Spaku, duke u forcuar gjykatat, duke u forcuar organet ligjbasuese, rruga është e hapur, ania do të nxjerrë peshë pasi dhe diskutimi, me vështërsi, me lodhje, me heroj, pa diskutim, me njerëz që do dëmtohen nga krimi dhe nga korrupsioni, por në fund fundit, do me thëmë gjdo njëri... Urdo, nuk me ruje, Arnije. Ajo, Arnije, nuk me ruje. Me vot o me spak. Me vot nuk kemi besim. Do me thëmë me vot... Me spak. Me vot, Sokol, për të saksuar mas tyre zgjedhjeve. Duke bërë ndryshime të thella për ingritin e demokracisë në Shqipëri. Ato që ke diskutuar ti me kolegët tuj prej 5-6 muaj është të studio. Dhe sa më lider normal, lider politik, që nuk ka fuqi për të promovuar pa fund njerës që donë e i, aqë më i fort bëhet Spaku, aqë më i fort bëhet gjykata e posaçme, sepse do shikohet lidet politikë, do shikohen si njerës normal, të cilët nuk kanë dorë më përcaktimet e rrugës si mund marrë Shqipëria, po edhe ato mund penalizohen shumë mirë për shkeljet ligjit. Pa të marrën dhe ato, jo vetëm privilegji që kanë marrë dërsot, për të marrën edhe pasojat nëse veprimet e tyre janë gabuara, pa dashje, ose kriminale me dashje. Exact. Shkëllqime e darit, falenderoj shumë, falenderoj Shpender Minxhozen, Jordan Dazin, falenderoj dhe në fund fare, por jo nga rëndësia, Klod Lallën. Falenderoj, Klod, e kjo ishte Restore për sonde, nga unë Sokol Balla, natë e mirë.